Zotrin nga kokshët më të ega në bund, që se ju të sërmojni. Si ju jeni bo për bo me një pitbull si ky, se një por që duhet me bo është me nejti qitë, mos me bo panik. Se një dytë është mos me tregu se ti ki frikë, se në që se ti ki frikë, pitbull jenë djenë këta dhe të sërmo me njerë. Ja ty ku je, vos provo të ikërsh se të jeni të ikërë. Ju jeni për bo me këtë ari, provoni të ulini sa më pushë, që mos të dukin i maj malë si ty. Mos nga bokur t'ja këthe shpinën, dhe luajni të vdekurin, ashtu mund të shpëtoni vetëm. Që se ju ishini një peshkarqen që po vetë drejt jush, mos mënoni të ikni, por rini aty ku jeni. Dhe kini kujdes mos t'ju del nga trupi juaj ndo një gjak apo urin, sepse peshkarqenet dojnë në hasen ton nga 50 km lartë. Gjerbërin nuk jem kafë që po qenë të sulmojnë, ata kanë qenë për jenë të vetëm, ata nuk kanë qenë të shëqëruan me askërën. Rruga maj sigur dhe maj lejtë që mund të shpëtush nga gjera për jenë që mos të shkosh në teritorin e saja, po mos të anë shkejlësh. Ine bol për bol me këtë ujtë provoni të shikoni vetëm në sytë dhe të hiqeni mbro pa shumë kadar, por mos ja këte kur shpinën dhe provoni të dukeni të malë duke friksuar ato, nëse jenë ma shumë se të rojtë që ju ini të